Përshëndetje, të gjithë dhe mirë se erdhët në videon e sotme. Sot është dielli, data 28 shkurt, 28 shkurt dhe mua më kam vërur proteina, që është një ngjarje tragjike. Kështu që do bëjmë një smoothie që ka proteinën të lartë, po që nuk ka protein si suplement. Do të thonë, të gjitha ingredientët vijnë nga ushqimet dhe gjithashtu do të tregoj një video për Arm Day, do të thonë, të gjitha ushtrimet që kam bërë për Arm Day, nëse doni të jam ndryshe pak me këtë. Do t'ju tregoj gjithashtu një video me gjitha ushtrimet që kam bërë për një Arm Day dhe nuk do bëj një koment për ushtrimin, por do bëj një koment për si të shtosh peshë apo si të mbash një dietë kur je ektomorf ose kur nuk shton dot peshë aq kollaj siç jam unë për shkak se ka qenë një gjë që kam qenë vetë duke e menduar për veten time se si të organizohem me të gjitha angazhimet e tjera të ditës. Kështu që do të ndaj atë me ju, por do keni shkruar të ushtrimet, gjitha ato që unë do thoja me gojë do t'i keni shkruar aty si tips. Pjesa tjetër të voiceover do jenë për si të shtosh peshë kur je ektomorf. Kur je i mallkuar që ti je i dobët. Hello. Si je? Mirë mëngjes. Çfarë bën? Po bën pancakes me recetën time? Ku mund të gjej unë kështu baby spinach për smoothie? Okay, çfarë tjetër mund t'i hedhë në smoothie tim për ta bërë edhe më healthy? Na superfoods. Ajo që më pëlqen mua me spinaqin është për banana, avokado, kos. Ah, avokado. Mirë ke menu. Shtojmë çik kalorit më shumë. Okay, pra atëherë shihni çfarë ingrediente që mungojnë. Për mua mungonte ky baby spinach që shkova e gjeta pa shumë problem, gjithashtu avokadot dhe tërshëra që ishte drejt fundit. Dhe pasi të keni të gjitha, nxirrni blenderin, vendosemi peshore dhe jemi gati. I hedhim 50 gram nga spinaqi, i hedhim akull për ta ftohur, 50 gram avokado, 100 gram mollëse banane, 50 gram tërshër, 100 gram nga ky kosi me protein të lartë që ka 10 gram protein për 100 gram dhe 2 të bardha veze, vetëm të bardhat. Gjithashtu i hedhim 5 gram fara chia dhe në fund e bëjmë blender për zihim të gjitha. Mund të vazhdoni të shtoni ujë 100 apo 200 ml në varësi të sa e doni të rësin ose hollësin e pjesë që jeni duke përgatitur, e hidhni në gotë dhe nuk ka hulk që ju del përpara. Përsa i përket shërbimit sot me do bëjmë biceps dhe triceps, si tash pra do bëjmë 6 ushtrime totale, do t'i alternojmë her biceps, her triceps. Në këtë mënyrë mund të rriti pak intensitetin duke qenë se këta dy muskuj e kundërshtojnë punën e njëri tjetrit. Përsa i përket temës diskutimit, sot do flasim për si të arrish ato synimet e tua për të shtuar peshë nëse je ektomorf, pra nëse ke patur gjithmonë probleme me shtimin në peshë. Dhe kemi parasysh që perceptimi për çfarë shumë ushqim apo pak ushqim ndryshon nga personin në person, sepse shumë njerëz që e kanë vështirë të humbin peshë thonë jo vetëm pini gotë ujë dhe e gjitha mbahet bark, ndërsa shumë tjerë që e kanë vështirë të shtojnë peshë thonë që unë ha gjithë ditën, por prap nuk arrij të shtoj asnjë gram. Kështu që duhet të keni parasysh që gjithçka relative, ajo që është shumë për njërin mund të jetë pak për tjetrin dhe e anasjellta vlen gjithashtu. Kështu që si mund ta evitosh këtë problem është duke patur një plan strikt ose të paktën duke i monitoruar për një farë kohë të gjitha kaloritë tua. Në këtë mënyrë do kuptosh që ndoshta ke qenë duke ngrënë më pak, me shumë mundësi ke qenë duke ngrënë më pak, se trupi tënd realisht i duhen për të arritur synimet që ka. Në këtë mënyrë do kuptosh edhe volumin dhe do mësosh me sasinë ushqimit që realisht duhesh tash, që me siguri është shumë më tepër se ç'ke menduar se je duke ngrënë. Tjetër, për të ngrënë sasi kaq të madhe ushqimi, ndoshta duhet të hash më tepër vakte, nëse je mësuar të hash 3 apo 4 vakte në ditë dhe të ndihesh full, ndoshta duhet të hash më shumë, duhet të hash 5, 6 apo edhe 7 vakte, pra nëse duan le të themi 3500 kalori, ndoshta është më mirë për ty të ndash në 7 pjesë dhe të hash nga 500 kalori në çdo vakt, se sa të hash le të themi 5 vakte nga 700 kalori. Në këtë mënyrë je duke ngrënë më shpesh, vërtet je duke ngrënë më shumë frekuencë, por je edhe duke ngrënë më pak sasi. Në këtë mënyrë ndihesh i ngopur nga vakti në vakt dhe nuk ndihesh shumë i fryrë apo shumë i mbushur, më shindë nuk të fryrë stomaku gjithë ditës dhe të bezdisi. Tjetër gjë, për të shtuar kalorit në përvaktet e tua është shumë më kollaj ti shtosh duke përdorur yndyrnat. Pra nëse ke një dietë strukturuar mirë dhe je duke marrë gjithë sasinë e proteinës që duhet për të rikuperuar dhe ndërtuar masën muskulare, pjesa tjetër e kalorive nuk ka shumë rëndësi se nga vijnë. Pjesa më e madhe vijnë zakonisht karbohidratet dhe ju mbetet natyralisht përqindja e vetes zakonshme e yndyrnave,
mundohuni të shtoni pak më tepër në dyrnat. Dhe jo them këtë sepse 1 gram karbohidrat dhe 1 gram protein kanë 4 kalori secila, ndërkohë që yndyrnat janë nutrienti që është më i dhëndur në kalori dhe kanë 9 kalori për çdo gram. Domethënë kanë dy fishe pak në krahasim me proteinat dhe karbohidratet. Kështu që të shtosh yndyrnat është ndoshta edhe pak më e thjeshtë sepse mjafton të shtosh 10 ml vaj sallatës apo tash një grusht me kikirika apo bajam apo lejthidhe në këtë mënyrë, duke marrë jo vetëm yndyrnat e shëndetshme që trupi tënd i duhen për të funksionuar mirë, por i duke marrë edhe kalorit e ekstra që është shumë e vështirë ti shtosh ndoshta përmes karbohidratëve dhe proteinës. Më pak volum, më tepër kalori. Tjetër gjë që mund të bësh është të shtosh kalorit likuid apo kalorit e lëngshme në programin tënd, pra të përdorësh smoothie, siç edhe ne bëm në videon e sotme. Mund të pish një apo dy smoothie të ndryshëm që i përgatit vetë sipas shijeve dhe preferencave tua me nutrientët që ti do, dhe është shumë e thjeshtë ta pranojmë që të pish një gotë me lëng sesa të rish gjithë kohës duke ngrënë, duke përtypur, sepse le të themi nuk është se mezi e pret hash. Zakonisht ne jemi mësuar të ham pulë dhe pilav gjithë kohës dhe bëhet pak e mërzitshme dhe nuk je shumë i emocionuar derisa vjen vakti tjetër. Kështu që është shumë kollaj të pish ato kalorit e lëngshme. Ndoshta edhe mund t'i marrësh me vete në punë, në për blendera, në për shaker etj. Dhe kjo ta bën punën shumë më kollaj. Nëse duhet marrësh ndonjë suplement ekstra për shumë protein ose mass gainer, është akoma më mirë për ty dhe akoma më thjesht për të kapur kalorit dhe për të marrë pak më shumë shije në ditën tënde. Dhe fundit që ndoja t'i thoja është të hani dhe të keni strukturë të ndarë me orar për vaktet tuaja. Domethënë nëse do hash 7 vakte në ditë, është e vështirë sepse mund shumë kollaj të humbësh në rutinën tënde ditës dhe të harrosh të hash. Ndoshta vjen ai momenti që bie zili apo alarmi për të ngrënë dhe ti je duke marrë me një punë apo je duke folur në telefon apo je duke chatuar, nuk e di çfarë lloj gjëje që mund të jesh duke bërë. Ju rekomandoj që të ndaloni një moment sepse gjithsesi aty janë ato bisedat dhe muhabetet dhe gjithçka tjetër. Dhe të hash vaktin tënd dhe të marrësh kalorit që duan, sepse ndodh pastaj që vjen fundi i ditës dhe ty të kanë mbetur akoma 1000 ca kalori dhe duhet hash në një vakt super masiv që të le të fryrë tërë natën, ose ndoshta duhet të rishë edhe zgjuar më vonë që të kapësh kalorit që duan dhe kjo punë të prish pastaj gjumin, që të prish rikuperimin, etj. Bien gjitha dominot njëra pas tjetrës. Kështu që këto ishin gjithë ato që unë do t'ju thoja për sot. Shpresoj që duket interesante dhe të keni marrë informacion që mund t'ju ndihmojë të arrini synimet tuaja. Nëse po, mos e në tipë një video like dhe të bëjnë subscribe, sepse ka shumë informacione tjera në video të mbashdim.